Rreth 200 të rinj aktivistë të organizatave mjedisore kanë protestuar për ndërtimin e aeroportit të Akërnis në peisazhin e mbrojtur Vjosnart. Të rinjt kanë mbërritur nga kryeqyteti dhe qytete të ndryshme për të kundërshtuar vijimin e punimeve. Ne po tregojmë një pavësi shumë të madhe që të jetojmë komunitet dhe nga ana tjetër i hakërremi Bashkimit Evropian se nuk po na pranon, ndërkohë që ne nuk i ndjekim këto direktiva. Ndërsa sipas ekspertit të mjedisit Zudion Vorpsi, punimet për ngritjen e aeroportit të Vlorës duhet të pezullohen më njëherë, sepse projekti është në kundërshtim me Konventin e Bernës, e cila ndryshe njihet si konventa që mbron jetën e egër dhe mjedisin. Nëse punimet e aeroportit nuk ndalohen, protestuesit kanë vendosur t'i drejtojnë organeve të drejtësisë. Kërkojmë ndalimin e këtij aeroporti dhe të zbatohet vendimi i Konventës së Bernës, i cili thotë që të pezullohen ndërtimet e aeroportit më njëherë. Sipas aktivisteve, ndërtimi i aeroportit shkatëron një pripasurive më të mëdha mjedisore të Vlorës. Do ditë, në fakt duhet jetë një ditë proteste për këtë aeroport. Ky aeroport është pa leje ndërtimi. Ende sot që flasim nuk ka leje ndërtimi dhe akoma nuk ka një institucion rizbatues siç është i KMT-ja ta ndaloj. Kjo ishte një protestë ndryshe për të treguar kujdesin ndaj natyrës. Protestuesit vendosin që të mbjellin pemë, duke treguar që ky është vendi ideal për të zgjeruar hapësirën e gjelbër.